Vasili nuk mban më sekrete, tregon emrat e foshnjëve që po pret. Eni Vasili është në pritje të ëmbël dhe këtë gjë e pranoi edhe vet disa javë më parë. Teksa kryeministri Rama ishte I ftuar në emisionin e saj zbuloi se moderatorja është në pritje të dy vajzave. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Këtë gjë e konfirmoi dhe Vasili ndërsa sot ka zbuluar detajet të tjera. Mbrëmjen e kësaj të hënë, moderatorja ishte ftuar në një emision ku u gjend përballë fëmijëve. Enit ju desh të përgjigje shumë pyetje për jetën e saj personale. Ajo rëfejo se partnerin e saj, Armandin, e ka njohur në Tiranë nga disa miqtë të përbashkët. Burrin e ka njohur në Tiranë, ai ka jetuar në Londër, po kishte ardhur në Tiranë për disa punë të tijat. U njohëm nga miqtë të përbashkët, ati ju prishën ca plane pastaj, por s'ka gjë. Tha moderatorja duke shtuar se tashmë e ka vendosur që nuk mund të lërë më profesionin e saj, ndaj bashkë me bashkëshortin do të vazhdojnë jetën në Shqipëri. Gjithashtu e tregoi se I ka premtuar bashkëshortit një ceremoni të thjesht martesore, por që të jenë të pranishme edhe vajzat. Ndërsa, për dy vogëlushët që presin, Eni zbuloi edhe emrat që kanë zgjedhur. Vajza do të quhen Sofi dhe Nikol, kështu kemi vendosur. Sofi është emri I gjyshes së Armandit dhe Nikol nga babai im, tha moderatorja e Open.